Janë dhe mësafirët nga Kosovo Learning Summit, apo Summiti I mësimit, Summiti Kosovar I mësimit. First, do you like Bruce Springsteen? I do like Bruce Okay, you like it. So good. So good. E vita mësafirë mas pari, a I pëlqen Bruce Springsteen, muzikën e cilit po e ndëgjojmë këtu. Mirë mëngjesi, mirë se na vini në studio. Mirë se ju James. Po, Shpresa, si jeni? A jeni mirë? Që po shkon organizimi? Mirë, faleminderit, mirë. Apo mundini me flajtë, para këtë në organizimeve, ka me pas shumë pjesëmarrës, shumë folës, njëri për tyre është mësafiri jonë sot. Çka është Summiti I mësimit? Fillimisht, faleminderit që na keni ftuar në emision. Kosovo Learning Summit, ose Summiti I mësimit, është një summit I organizuar nga American School of Kosova, për herë të parë në format të tillë në Kosovë. Me ka për qëllim avancimin e mësimdhënësve. Fillimisht ideja nisi me aftim profesional të mësimdhënësve të shkollës tonë. Po ta sheni zënu. Jemi zgjeru kërgja. Ta shpo mësimdhënëse të shkollave publike, apo jo? Kemi gjithse 24 mysafir folës, gjatë këtyre 3 ditëve. Wow, 24. 12 I kemi nga Shtetet e Bashkuara që kanë apo stafat për këtë. Një ndërës është edhe zotri David Reese. I'm just trying to do a short recap. Sounds good. And then we'll continue. She's not saying anything bad about you. No, don't worry. Okay. You can check it out on YouTube later. I thash që so këtë thonë kur gjohë kesh për ta, se vi të rëgë kesh ka për dhajtë në gjuhë Shqipe. E përmenda emrin edhe. është një summit I cili do të zgjas 3 ditë, të premten, të shtunën dhe të dielën, në hapësirat e American School of Kosova. Do të ketë 50 mësimdhënës të shkollës tonë pjesëmarrës. Duke pas parasysh që kemi ka shumë ekspertizë me një vend gjatë këtyre 3 ditëve, ne pam të arsyeshme me ofru mundësinë edhe shkollave publike. Po, shumë. Kemi pas një kontribut diçka edhe në rritje të nivelit të arsimimit në shkolla publike. Besoj që ne në sektorin privat të shkollave kemi për detyrë të kthejmë sa ma shumë që kemi të mundur edhe për... Po është kështu në konferencën për shtyp që keni pas edhe bashkëpunim me drejtorin e arsimit të komunës. Drejtoreshën, po. Drejtoreshën, po. Keni bërë edhe bashkëpunim me komunën e Prishtinës, apo jo? Dëshiroj edhe këtu të shfrytëzoj rastin të falenderojmë drejtorisë komunës së Prishtinës edhe zojës Arbëriana Gafci. Kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë në përmjet drejtorisë, dhe më thonë, është bërë përzgjedhja 150 mësimdhënësve të shkollave të ndryshme publike të Prishtinës. Si vja që kemi nisë me Prishtinë dhe besoj që vitet e radhës do zgjerohemi edhe në për komuna tjera. Kemi bashkëpunimin po ashtu edhe me KEC, këtu edhe një falenderimi veçantë për zojen Hana Zulfio Haziri. është qendra e arsimimit kosovar, Kosovo Education Center. Exact. A folim shqip anglisht, vendosit. Jo, shqip, jemi në Kosovë. Edhe ato do qenë prezent me disa prezentime gjatë këtyre 3 ditëve. Jemi shumë krenar që jemi të organizu një summit të tillë, shpresoj që do t'i kthejmë diçka komunitetit në mënyrën sa më të mundshme. Mirë shumë. Për ato kemi këtu edhe mësafirin tonë që është folës, do t'jetë folës në këtë summit. Është pyes diçka, e ke Perolli me L me L? Perolli. Perolli me L. Okej, se mendova se kemi shkruar keq. Jo. Mësafiri është David Reese. Hello, welcome to our show. Thank you. Do you agree what she said until now? Absolutely. Everything she said is true. Pa I thought me mësafirin. It better be. So, you've come here to present, to talk, and at the summit. And can you please tell us what you're going to present? Sure. We're going to talk about the idea that students learn by doing and by creating. Yeah. Okej. Do më thonë, e pyeta për çka do të flas këtu, do të flas për idenë që studentët apo nxënësit mësojnë duke bërë, do më thonë duke kriju. And the idea is that through what they learn in the classroom, they create products for an audience, which helps them to take what they're learning in the classroom,
and process it in a deeper way. Dhe më thonë, studentat nëse bëjnë diçka dhe krijojnë një produkt me gjatë mësimit të tyre, atëherë duke krijuar produktin gjatë përvojës së tyre të krijimit, ata edhe mësojnë shumë edhe mësojnë në mënyrë shumë më të thellë se sa zakonisht. And the connection to the conference is that this type of teaching and learning engages and excites learners of all ages. Yeah. And so therefore we connect in with the engaging learners idea. Edhe lidhja me konferencën në cilën do të flasë dhe folsi, është që studentët atëherë me këtë lloj të mësimit duke bërë, duke vepruar, duke kriju, ata ky lloj mësimit në vërtetë ata i eksiton shumë më shumë, janë shumë më të kënaqur dhe shumë më të interesuar për mësimin dhe për temat që i shqyrtojnë, pa më parasysh moshën, ajo është edhe më rëndësi. So regardless of the age, it works also with because usually there's sort of reservations from older generations of students or of teachers to apply these kind of, especially in Kosovo, to apply, maybe also in US, but in Kosovo there's a huge reservation towards new types of learning and learning by doing. And my experience, I work for a company, Defined Learning, and we work throughout the US and we do work in Europe. And what I find is in teaching teachers, this process gets teachers excited in their own learning, which makes them more willing to try this process with students because they see how it involves them. E pyeta, a ka edhe rezistencë edhe rezerva të mësimdhënësve më të vjetër për me zbatu këto mënyra të mësimit duke bërë, pra përmes praktikës, tha që në organizatën që punon në kompaninë që punon Defined Learning, punojnë me mësimdhënës anë mban Amerikës, edhe atje kur punojnë me ta, kur ti mësojnë ata për me zbatu këtë mënyrë, atëherë e bëjnë duke bërë, edhe njëjtin proces kalojnë edhe mësimdhënësit, ata janë pastaj shumë të gatshëm me zbatu të njëjtën mënyrë pasi që ju pëlqen shumë kjo mënyrë se si bëhet. So there's not a lot of resistance from older generation of teachers. There is resistance until they do it. Most people, when we start an activity, don't want to do it, embarrassed. And then when they start to do it, all of a sudden they get excited and talk and collaborate. E pyeta për rezistencën, pasi të na sigurisht do të ketë rezistencë, ka rezistencë për mësimdhënësve më të moshuar për me bërë metoda të reja, me përdorë metoda të reja të inkuadrimit interaktive të mësimit. Tha që ka fillimisht, bile ka edhe asaj që nuk dojnë me bërë këtë mënyrë të mësimit, që vetë me bërë gjëra dhe me marrë pjesën këtë lloj mësimdhënies, po më pas masi që e bëjnë, e shohin edhe dobit e tyre. You're saying like in US, is it successful, this kind of learning by doing, or it's not, like, is it changing towards this kind of learning as opposed to extracurricular? Yes, it is. It's changing slowly. It's a process. And what the reason for the change is more the real world applications when our students leave school. E pyeta, a është duke ndryshu, pra ky trend, a është duke ardhur edhe në shumicën e vendeve në Amerikë? Tha po, fatmirësisht është duke ndryshu për shkak, arsyeja kryesore në vërtetë është për shkak të aplikimit që ju nevojitet studentëve me apliku gjitha këto njohuri në botën, në tregun e punës më pastaj kur dalin edhe nga mësimdhënia. Thank you very much for all this information. And when is this, kur do të ndodh kjo, kur do të ndodh summiti? Summiti do të ndodh me datën 14, 15 dhe 16, do më thënë të premten, shtunën dhe të dielën, në hapësirat e American School of Kosova. So have you been before to Kosovo? I have not. This is my first visit time. And having fun. Good. So hopefully you will come back and you will come also to our show. I would like that. Tell us about your hopefully I will be engagement invited. For sure. For sure. Okay. For sure. It depends on what she thinks about your performance in the show. I may not be back. Dëshirova mirëseardhje përsëri mysafirit tanë që i cili është për herë të parë në Kosovë dhe vjen për summitin kosovar
të mësimit, pra Kosovo Learning Summit që organizohet nga American School of Kosova të premten, të shtunën dhe të dielën.